për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Fituesi i Big Brother VIP, Luiz Eli voton në Shkodër. Kjo është shtëpia ime. Luiz Eli votoi sot në Shkodër, ndërsa ka shprehur mbështetjen për kandidatin socialist Benet Beci. Luizi, kjo është shtëpia ime. Po të mos kisha lindur këtu, zotë kisha fituar. Unë nuk merr me pjesën e politikës. Njerëzit që më kanë ndihmuar, dua të shoh sa më lart. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.